Ayana Gotti, Ali Bekim, Ayana Gotti, Regia, apo fillojmë podcastin inshallah. Ajde, bismillahirrahmanirrahim. Çdo gjë është në rregull, mundemi me fillu edhe një emision i radhës. Selam aleikum. Selam aleikum. Misafir pra shikues të nderuar në këtë podcast të radhës e kemi hoxhën e nderuar Ibrahim Sulejmani. Mirë se erdhe hoxhën e nderuar. Mirë se jem, Allah ju nderoftë, shpërblej, falender. Temën që sot e kam parapo me sqaru është për jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, njeriu më të dashur, njeriu që ne shumë e duam. Dhe e pasojmë inshallah. Mirë po, ajo detalet apo jeta që na intereson në këtë emision me debatu është para se marrë shpallë, para se mu bo për nga merë, kush ka qenë, tek ka qenë, qish ka qenë, kërë kënë i ri. Mendoj që është një temë interesante, për... Dhe qëlluar, normal, po. Por... E si, do është ta me të vejtë, me fillu për prindrit, për nonën e për nga merë, kush ka qenë nona e për nga merë, së në nërë, se... Bismillahirrahmanirrahim, fillim është, ju falëndaroj, për atë që ma keni mundësu të jem pjesë e emisionit tuaj, emision i qëlluar dhe me vlerë dhe vërtet me shumë mesazhe dhe në shpresojmë edhe kemi bindjen se ky emision do të reflekton dhe do të jap atë çka vërtet duhet të jap çdo emision që i përket kësaj lëmije që bëhet fjalë për Islamin, anëvend aty kur bëhet fjalë për më të dashurin e Allahut Muhammedin alayhi salatu wassalam. E dim se në periudhën gjatë asaj kohë kur ishte para se të vjen Islami, që ishte periudhë vërtet ku ishte një pjesë që nuk ka pas shpallje zbritje të librave dikun 650 vite pasi që Allahu e pas zbrit Injilin të Isa alayhi salatu wasalam, e edhe kjo pjesë e kësaj periudhe vërtet ka qenë pa ndonjë profet apo pa pas që të ndjekin ndonjë libër të shenjtë. Në Mekke ishte Mekkeja vendi ku ishte edhe fisi Kuresh, që ishte fis i madh në atë vend, në atë kohë. Nona e pejgamberit alayhi salatu wassalam, edhe ajo është prej fisit Kuresh, ku takohen me familjen e pejgamberit alayhi salatu wassalam, do të thonë që është bintu Wahb, e bija e Wahbit ibn Hashim ibn Kilab e kështu me radhë. Amina, nona e pejgamberit alayhi salatu wassalam, e cila ishte e vetmja e bi e Wahbit, nuk kishte fëmijë tjerë. As djemës? Nuk ka pas. Ishtë një fëmi. Aja vajzë ka qenë e vetme e familjes. U lindë aty në Mekka, edhe ishte një grua, një femër e ndërshme, e menqur, mendje preht, që është njoft edhe të arabët të kurejshet, ku edhe djetarët islam, apo historia islame e përshkruun kështu, që ka qenë një vajzë e ndërshme e asaj kohë, edhe pse nuk ka qenë Islami ende i shpallur. Mirë po, vlerat janë kanë edhe ata. Sigurisht, edhe ata, do thotë kanë pas meritat dhe pozitën e tyre që kanë rujtë nderin, kanë rujtë familjen, kanë rujtë ato vlerat që ka i takojnë familjes. Është villu në një familje me pozit, gjithashtu pozita e asaj familje ka qenë tek arabët, tek fiset arabe një pozitë të lartë, kanë gëzuan. Në moshën para 20 vjeç, atëherë, Abdul Muttalib, gjyshi i pejgamberit alayhi salatu wassalam, ka shprej vullnetin dhe dëshirën që atë vajzë të shkon të kërkon për rehe, për djalin e ti, Abdullahun. Edhe shkon, ajo ku ka qëndru dhe ka jetu të familja apo në shtëpinë e migjës së saj. Wahib ka qenë.
Edhe shkon e kërkon vajzën, do thotë që është tereni edhe rregulli, do thonë edhe këtu në kuptohet se edhe ata kanë pasën, do thotë respektin, do thotë edhe arenat e familjes i kanë mbajt. Edhe pse para islamit. Kështu që bin dakord që martohet Abdullahu me Aminën. Me Aminën, po, sigurisht. Po ndërkohë nat mezhlis gjithashtu Abdulmuttalibi e ka kërku vajzën e migjes të Aminës, nënës pejgamberit, do të thonë, alayhi salatu wassalam, për vete. Në ndërkohë, do thotë, dy vajza nga Aifis fejohen për, do thotë, familjen e pejgamberit të ardhshëm Muhammedit alayhi salatu wassalam. Njona, do thotë, që ka qenë nëna e pejgamberit Amina, për Abdullahun, për prindin, për babën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, kurse aja tjetra vajza e migjes është feju dhe është martu për gjyshin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, që nga ajo grua është lind Hamza radiallahu ta'ala anhu, migja i profetit Muhammedit alayhi salatu wassalam. O, sigurisht. Edhe bin dakord që të martohen Abdullahu me Aminën. Ka qenë tradit tek arabët e asaj kohë që mashkulli apo dhëndri që martohet me një femër të asaj kohë t'i ban 3 dit tek familja e vajzës. Kështu ka qenë. Me jetu, atje. Do thot, ka banu 3 dit. I ka ban. Mas martesis. Do pasi e është martu, do thot, 3 dit qëndron aty, mas anej, e merë nusën edhe shkon në shtëpinë e vetë. Kjo ka qenë, do thot, pak historiku i nënës të pejgamberit alayhi salatu wassalam Amina bint Wahb. Jo, kena më mbetë ende të kjo temat e nënës të pejgamberit, do më thonë. Sigurisht po. Martohet me Abdullahun. Po, martohet me Abdullahun. Atëherë, sa zgjat kjo martesë? Mas 3 ditëve, Abdullahu e merr bashkëshorten e tij edhe shkon në shtëpinë e vet. Po. Edhe vazhdon Mekke. Në Mekke vazhdon edhe 7 dit tjera. Do më thonë, i bojnë 10 dit së bashku. E dim se arabat e asaj kohën, vençan ti fisi Kuresh, kanë qenë të njohur me trekti. Kanë qenë njërës trektar edhe vërtet nga jo janë, do thotë, nga jo janë varun edhe, do thotë, riskun nga ajo e kanë siguru. Si të mos me kasit, shkaku se s'ka pas bujqësi dhe se këtë gura tjë është. E dim se pozita e Mekkës edhe atëherë edhe sot është, në thot, vend që është shkretin edhe, po. Mirë po, ma të tëtë ditëve, Abdullahu del për trekti në Sham, me karavanin që kanë qenë të organizum. Në Damask. Po, sigurisht. Në Damask edhe mjetet e asaj kohë, e dim se kanë qenë vështira. Të vështira, nuk kanë qenë sikur se sot, absolut. Edhe me aeroplan me shku. Absolut, jo. Me karavan, me kafsh, me deve, me kuaj. Prej me kënjë në Damask, ka sa kilometrë, shumë? Po, ka shumë. Vërtet, është dasht me dit, me nat, me javë, me muaj, në thot me muaj, nuk deri se janë këthy. Edhe, Abdullahu ka qenë pjesë e ati karavani ku... Po, niset mas 10 ditëve martes. Mas 10 ditëve martes. Edhe, niset me atë karavan, edhe shkojnë në Sham, ku Abdullahu ka qenë ai që i ka majtën, në thotë, të themi, paret. Po, për gjithë si paret, arkatari. Po, në më thonë, si të themi që ta është ministri ekonomisë, po, si ta qujmë. Në Sham, kanë shku, kanë kryt tregtin, më thotë, edhe janë këthy prej Shamit për në Mekke. Gjatë rrugës, gjatë këthimit prej Shamit për në Mekke, Abdullahu smuhet në rrugë. Po, edhe në Medina. Në atë kohë, Jathrib ka qenë në Medina. Në më thonë, kur këthejnë prej Damaskit për Mekke, po, në alën Medina, në Medina, po, karavani, ndalon se u ka smuhet Abdullahu. Mirë po, karavani duhet të vazhdo në rrugën, a Abdullahu dajtë e vetë i ka pas në Medina. Edhe e kanë lanë të dajtë të dajalar të ti.
në Medinë. Edhe karavani ka, në thot, kanë vazhdu rrugën me shpresë se do të shërohet edhaj, ndërkohë do t'ju bashkangjitet apo do të vjen pas tynve do të shkon edhe do t'ja arrin o rrugës ose në Mekë. Mirë po, bëhet një muj dit gjatë edhe nuk ka kur një shfar lajmi për Abdullahun. Se nuk kanë qenë kushtet e asaj kohë. Telefon, s'ka letrës. Ja, absolut, ja. Edhe Abdul Muttalibi Abdullahun e ka pas si kurse Jakubi Jusufin alaihi salatu wassalam. Ka dasht shumë. Shumë e ka dasht. Shumë e ka dasht. Ashtë te për ashkon i lidh për ta. Edhe diqish brengoset edhe e zengajla se që ka ndodhi me djali, me dbirin e ti. Atëherë e dërgon një prej djemve të ti që i ka pas edhe nën tjerë. Dhe djemi ka pas djemi ka me Abdullahun, Abdullahun i dhejti, edhe gjash vajza. Abdullahun kënë maj vogli, apo? Maj vogli, po. Edhe El Harith, ibn Abdul Muttalib, e qënë në Medine, ta mërë lajmin se që ka ndodhi me Abdullahun. Edhe shkon, kur arrit në Medina, atëherë e mërë lajmin se Abdullahu ka ndru jetë. Nuk ka jetu. Nga smundja që e ka pësu, a thot ka qenë shkak, a i për ndru jetë. Në më thamë, kër u ka njës për pi meke në Medina me mërë vesh, shka ndodhi pëse u vënu, pa. E mërë vesh i ka ndru jetë. Atëherë Medina po e kupton. Edhe ashtë varos aty Medina. Në Medina të dajlarë. A dijet sot që është dëvori? Ja, nuk dijet, po në thot thuat ati të dajalartë e ti benin në gjarë, që quhen, aty e kanë varros, edhe kthehet El Harith, ibn Abdul Muttalib, në Mekke, me haberin, me lajmin se Abdullahu ka ndru jetë, atëherë, vërtet ka qenë një mërzi e madhe për Abdul Muttalibin, po edhe për familjen, në thot gjithë, për vlaznit, për motrat, e ma e rond ka qenë për Aminën, e cila... Po, pëse dhina të temat e nona. Po, që do të kthejhemi ati, Aminë, që është bashkëshortja Abdullahut në këtë rast, e cila me ta me burrin e saj, në thot, në jetën martesore, i jetoj vetëm 10 dit. Vetëm 10 dit ka shiu jetë martesore. Vetëm 10 dit, po. Gjena. Edhe, ndërko, kjo, në thot, kjo periud, tash, derisa u këthi El Harith, Po ta dhonë lajmin? Para se me të asit që të kënë qartë shikus, do më thonë, Abdullah edhe nejna të folë për Aminën po, edhe për Abdullahun. Po. Prin dritë e për nga mirë të sajse, këto që ka i të i tregu, këto janë në mosh në 20 veqare kanë qenë, po? Shumë tri. Abdullah ka qenë 25 veqare. Po, 25 veqare. Po, do më thonë, në mosh rinore. Po, tritë, sa po martuar. Sa po martuar. Po, sa po martuar. Edhe, po, vazhdo. Atëherë, Amina, në atë periudhë që ka jetu 10 ditë me bashkëshortin e saj Abdullahun, ndërkohë kuptohet se ka me 7 zane. Ka qenë 7 zane. Këta janë krejt përcaktime të krijuesit absolut Allahut Azza wa Jall, i cili, do thot, me krejtat këto, ka caktu që nona Amina, pejgamberit alayhi salatu wassalam, Mbetet 7 zone. Po, mbetet 7 zone në kohën, në periudh të martesës dhe ditë që ndoshta për shumë kanë dhe të kishë qenë absolut, do të thotë e pa e pa kapshme. Po, po të shpejt, caktimet e Allahut janë. Caktimet e Allahut janë. E pastaj hoxhë edhe sa jeton Amina nëna e pejgamberit pas vdekjes së burit të tij, burit të saj. Amina pasi ishte 7 zane, thuhet se pas 7 mujve, në thot, ka lind. E lind Muhammedi alayhi salatu wassalam. Njeriu më i madh në historinë e botës. Sigurisht, pa tjetër. Prej të Adem alayhi salam deri te njeriu i fundit. Po deri në Kiamet alayhi salatu wassalam. Dashur Allahu që na gëzon që të jemi bashkë me ta në xhennet inshallah. Amin ya rabbal alamin. Edhe gjatë lindjes kanë ardhur disa shenja që e kanë në thotë kanë qenë shenja të lindjes, në thotë që nuk i kanë përjetu gratë tjera, absolut, mirë po këto krejt janë me caktimin e Allahut, pa dyshim. Atëherë, pejgamberi alayhi salatu wassalam, pas lindjes, në thotë, për ta u kujdes gjyshi i ti, Abdul Muttalibi. Vdekja e Aminës, kur ndodhë? Edhe aty do të arrim, po,
Muhammedi alayhi salatu wassalam si fëmi kur ishte në moshën 6 vjeçare, nana e tij Amina e mor birin e saj edhe shkon te familja vet, që ishin, më thotë që patën shku në Medinë. Edhe e merr birin e saj Muhammedin alayhi salatu wassalam. Atje edhe qëndroi një muaj. Medinë, po. An Medinë faktikisht Amina e ka pas familjen. Atëherë në thotë që kanë shkuan familja në Medina. Edhe gjatë këthimit kanë qëndru një muj, gjatë këthimit në një vend që quhet El Ebua, prej Medinas duke shku në Mekke, Amina bintu Wahab, do në thonë nana e pejgamberit alayhi salatu wassalam, aty e gjenë vdekja. O ka qenë me pejgamberin? Po, pejgamberi me ta ka qenë. A vetëm 6 vjeçar pejgamberi alayhis salam. Ka qenë fëmijë. Subhanallahu, këto janë. Do të thonë ka qenë vetëm Amina, nëna e pejgamberit dhe pejgamberi. Po ka pas edhe njerëz tjerë. Normal që thuhet se po rrugë gjatë, na pevultojmë me kerrë, me autobuse, diçka dhe sa lodhjen ata kanë udhthuan, do thot me kushte shumë të rënda, të vështira, nxehti, skamja, gjithat. Më dhe rrugës për më këthi. Ka vdekën Amina. Edhe, masandej e merë një grua tjetër për nga merin Ali Sratu Asam që e dërgon në Mekke. A, me e dërgon në Mekke? Po, se 6 vjeqar. 6 vjeqar, po. Edhe, e këthen në Mekke, atje të familja vetë. Edhe, mas 2 viteve tjera, i vdes edhe gjyshi. Abdul Muttalibi. Kur ka qenë 8 vjeqar. Dhe me thonë këto kretë, shfarë sprova, subhanallah, për nga meri alai sratu selam. Ala pa arë njetë, po kur, në thot edhe kur ka lindë edhe si fmi, në thot këto i ka përjetu të gjitha mirë, po gjitha këto do të arrim atje, do të shohim se kanë qenë, në thot, para përgaditje për për nga meri alai sratu selam, i cili do të bartë një mesaj shumë më rëndësi, shumë të randë, shumë më peshë, shumë më vlerë, të kënjërzimi, të gjithë njërzimi, në veçantitë e popull që vërtet Allahu Azza wa Jall ka dërgu profet. Pra kjo ishte paka shumë histori, kjo i një grueje e cila ka lind njeri unë më të rëndësishëm në historikën e kësoj bote. Salamu alaihissalam. Tash, hoqë të formi pak për kush ka qenë baba i pejgamberit. Salamu alaihissalam. Paka shumë kalum atë pari. Ka lind Mekë. Po. Baba i pejgamberit alayhis salatu wassalam ka qenë Abdullah ibn, do thot i biri i Abdul Muttalibit, që ka qenë nga fisi Kuresh. Thamse Abdul Muttalibi ka qenë diçka kryesor aty, ka qenë zotëriu i fisit Kuresh në atë kohë. Fisi më i madh i Mekës. Po, i Mekës, edhe me që kanë gëzuar një pozitë me shumë lera në mesin e gjithë fisëve tjera që kanë qenë aty në Mekke. Dhe të flasmi për atë familje pastaj, po për Abdullahun. Abdullahu ishte djali i dhjetë i Abdul Muttalibit, ku Abdul Muttalibi ka pasën me Abdullahun 10 djem edhe 6 vajza. Fëmi shumë, normal. Edhe ka qenë të Arabët, po në vend që anti të Abdul Muttalibi, që ai pat dhon një premtim. Nëse i lind djalë i dhjetë, do thot një prej krejt djemve ka ta bën kurban për hir të Zotit në Qabe. Dhe që pak. Se pak kjo ka në interesant. Dhe më thonë, ka dhonë premtim. Ashtë besatu, për ndryshe për shikus të flasmi këtu nuk ka islam. Këtu është jeta para islamit. Para islamit. Ashtë besatu nëse i lind djalë, do thot fëmija i dhejtë. Po, do thot mas në ndjenve, edhe një nëse i lind, atë do të ban kurban. Pse? Po, si pas besime. Për atë, do thot besim i tënve ka qenë dhe dhe me këshumë ka dhonë mu. Po, në thot me sakrifiku. Sakrifi. Si falemderim. Si falemderim dhe si sakrifice dhe si familje e dalume në mesin fiseve arabe në atë ko. Edhe, subhanallah,
është shumë interesant kjo ndodhi se do më thoni atare, lind djash. Po, i lind djash. A kjo ka besatu që po, ka me prej, e stek fona, ka me sakrifiku. Ashtu. Kur ban, edhe, kur i ka lind djall, atëherë ka marrën në 10 vende, ka shkrujt emrat e djemve. Edhe me qitë short. Edhe thash se, se Abdullah... Ka shkrujt po, 10 vende... Po, emrat e djemve. Po, po që me qitë short, short cili, kush po prejet kur ban? Po, cili do të bo. Edhe, atëherë, thash se Abdullahu të Abdulmuttalibi ka qenë fëmija më i dashur. E ka dashur. Po, shumë e ka dashur, sikur se Jakubi a.s., Jusufin a.s., e dini se më thotë Allahu shumë mirë që ishe përshkruan edhe Ehsen al-Kasas për surët Jusuf, apo ndodhin Jusufit me vlezërit e ti. Më thotë ta është vërtet shumë prejkë se kush e kupton edhe kush e din. Gjithashtu, edhe kjo ndodhi. Atëherë, e merë edhe qëtë short, Abdulmuttalibi. Edhe i bje shorti që të therë Abdullahun. A që e ka dosh më shumë? Po. Edhe im shme, e randë. Edhe, ndërko, si kur nuk e ka pranu realitetin se... Nuk do me pranu se... Po, se duhet të therë atë më të dashun për ta. Atëherë, shkon të dikush që kanë qenë njërës të dijes, të mendjes, të logikës, thot, nëse që nuk donë, në thot, ta... Jëmë besatu, po, më ka dalë bashkë që e du. Po, atëherë... Qka të bëjë? Qka me bëjë? Thot, du është i therish dhe deve. Nëse të bjenë prapë, prapë dhe tjera, dhe të herë ka qitë shortë, Prap i ka dal. Nëndë her i ka dal emri Abdullahut. Subhanallah. Për dhëtën her, kur ka qitë short, në thot i ka dalën që të therë një qëndeve. Do më thonë? Po. Ma ti kishtë ketë kur grumblot kjo? Po. Dhëtë her, ka dhëtë një qëndeve. Një qëndeve. A një deve, shtrejt është. Ta është shtrejt, normal, edhe sigurisht. Shtash është shemë një deve, 2.000 euro, po. Po, mos kofte dhe ma shumë dështa. Pa dyshe. Edhe, atëherë, vendosin që të therrin 100 devet edhe të pështon Abdullah. Abdullah, në më thonë, faktikisht nuk u ka therë asë një djallit. Jo, absolut, jo. Si pas besimit atë. Edhe vendosin mi i therë 100 devet për Abdullah. E që janë ato 100 devet, pare malë. Po, sigurisht. Ato deve, faktikisht, janë prej edhe janë shpërnda. Po, sigurisht. Po, kanë hongër njerëzit janë, po. Janë dhënë për bërë mirësi, se Arabët, edhe para Islamit, janë njohë si njerëz bamirës. Pasande edhe kur ka ardhë Islami, edhe, të thotë, i ka plëtsu, edhe e kanë vazhdua traditë, edhe sot njihën ashtu, kush shkon atje, kush jeton atje, të thotë, atë përjeton dhe e shah, neve që kemi qenë atje dhe kemi jetu edimat. Në më tonë, interesant të qenë ka kjo lindje e Abdullahut, babës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Në atë besimin e tyre, u ka dosh me prej baba i ti, baba i Abdullahut, mirë po s'ka dosh me prej, deri se ka rosh shorti i deveve. I deveve, 100 deve i ka dhonë për bamirësi, vish, në atë besimin e tyre që më duhet me prej, se ka prenu atë besim, edhe ka lind Abdullahu baba i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Pastaj Abdullahu çfarë jetë ka pas? Edhe pse jetë e shkurtë ka qenë. Abdullahu tham se fati i tyre ka qenë që ata kanë taku një familje të madhe. Me vlera, me pozitë që ka pas një pozitë të lartë. Me emër. Me emër, në thotë edhe kanë gëzu respektin. Reputacion. Po, të me kasit, po edhe në thot të... Edhe më larkë. Edhe më larkë, sigurisht. Atëherë, si i ri, Abdullahu, mërtet, është angazhuan në atë që kanë qenë të angazhuar edhe familja. Tha maharët se Arabat njëhen për trektin, për si trektar, në thot ka punu edhe në këtë drejtim, Abdullahu, që ka qenë njëri i fjales, njëri i vendosur, njëri me pozit, pasi që gjyshi i ti ka pas pozitën, tona masanej, edhe migja i ti, Ebu Talibi, gjithashtu,
thot kanë pas pozit edhe emar. Edhe ky një ashtu ka qenë, më thot, për e atinve që vërtet ka respektu, ka gëzu respekt të madh, edhe ka qenë njëri që vërtet ka punu dhe ka vepru me atë që të sigurojnë për familjen, edhe pse nuk thamë maharët se nuk ka qenë besimi islam, islami s'ka arrit hala, mirë po, gjithë një janë mundu që të sigurojnë jetën me atë shka është më e mira. Po. E tash, do shta me dvejt otës, qëfar familje ishte familja e pengamerit? Familja e pengamerit, alihin salatu wa salam, ato të fisi, Kurejsh. Fisi Kurejsh. Po, kanë qenën fisi më i dalluar, më i miri, më me vlera ndër gjitha fiset. Deri te ai në të gjyshi i tyre prej të vjetërive që ka qenë Hashim. Hashimi. Po, në thot i cili ka qenë ai i cili ka shpik tregtin e verës dhe tregtin e dimrit që përmendat li ilafi Qureshin, ilafihim, rihlet e shqita i mas sajf, rih, dy, udhtimet e tregtis, në thot, udhtimi i verës dhe i dimrit, që kanë qenë njëna për në Jemen, e tjetra për në Sham, e gjyshi, stërgjyshi, ndër stërgjyshat e pejgamberit alayhi salatu wa salam, apo edhe gjyshat e prindit të pejgamberit alayhi salatu wa salam, Abdullahut, ka qenë Hashim, i cili e ka shpik dhe e ka fillu, në thot, këtë mënyrë biznesit. Po, biznesit, që edhe Abdullahu ka qenën një prej atyune të rive që ka marë pjesë me karavanet e kureshitëve për tregtit që janë zhvilluan në ato kohëna, në thot që kanë marë pjesë karavanet, kanë shku, janë furnizu me malë, qoftë prej Jemenit apo prej Shamit, me gjithë ato mallra të cilat kanë pas nevoj banorët e Mekës që të marrin nga ato mallna, qofshin ato nga ushqimi apo veshmbathjet apo divanet apo diçka tjetër që i kanë prunë në Mekë edhe janë marrë me atë tregti. Abdullahu ka qenën si njëri që njihet për ekonomi të asaj kohë edhe më thot mendje preht edhe i ka shku tregtia, më thot ka qenë traktar edhe pse si hiri. Më dhëmë, familja e pengamerit së nësem ka qenë aqe madha, aqe forse që kur u ka bo pengamerit së nësem, kjo ka qenë shkak që s'kan mujt me ngus kush do koftë. Absolut, po, po adha janë një ndër shkacet që, dhe më thonë... Se të kishë qeni dhe një familje s'pa njohur, bud, po, dopcen, po, e këshin po, hek me njerë. Sigurisht, po, Allahu, ka Allahu se, i ka përgatit gjitha, po, sigurisht, Zoti i ka përgatit të gjitha këto, po, po. Kështu ka qenë Abdullahu i njohur si njëri besnik, njëri i fjalës, njëri që ka punuan, do thot, për familje dhe për fisin dhe akoni menqur. Hoxhë, se ishme e lotë familje për nga mirë. Salamani. Dhe më thonë, Kurejshet, fisi, me siguri ka pas shumë antarë, auton, në atë kohëti, mas edhe ka 10 fëmi, kanë linë dhe ma shumë. Po. Dhe më thonë, ka qenë familje e madhe. Po, pa tjetër. Pa. A flitet për kitë familje preardhën nga e kanë? Kam të gjusi nga Jemeni, me se. Thuhat, po, thuhat ndër ato që, më thotë, historianat e përmendin se origina e tynëve vjen nga Jemeni. Po, Allahu e din më së miri. Po, a, më thotë, ajo ma e njohur që është, janë, më thotë, me kasë. Po. Më intereson, hodës, ta sa i familjës, a ka sot që jenë të verifikum që nejnat kore shetën? Po, ndër ato që pohohet, thuhet se ka. Ka, mirë po, tash sa është realitet, sa është vërtet, Allah e din më së miri. Po, më thot pohohet, thuhet se ka. Dikush thot janë qëndrojnë në Jemen, dikush thot janë në Mekke, edhe kështë. Jordan, po, për kryetorin. Po, në Jordan gjithashtu. Po, Allah e din më së miri. Çfarë punë ka punuar pejgamberi kur ka qenë i ri?
Muhammedi alayhi salatu wassalam sallallahu alayhi wasallam si i ri i cili deri tash tham se ka gzu fatin që ka qenë nga familja ma madhe, ma me vlera, me pozitë lartë në mesin e Mekkazve edhe Arabëve në përgjithësi të asaj kohë, që janë mundu çdo herë të punojnë e të veprojnë e të ushqehen me djersën, do më thonë që ato e japin. Gjithashtu dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam. Pas asaj që tham se i ka vdek edhe gjyshi që e kalon në moshën 8 vjeçare, për ta u kujdes migja e ti Ebu Talibi. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wassalam si i ri ku para kësaj të theki se migja e ti kur ishte në tregti edhe ai e mirë të pejgamberin alayhi salatu wassalam. Qështu kon i ri? Qështu kon i ri? Prej moshës 12 vjeçare. E ka marrë me vete. Edhe pse nuk ka dasht që ta merë. Mirë po, pejgamberi alayhi salatu wassalam si i ri ka ngul kam që të shkon dhe mos tjetë barë për migjën e ti. Po, të ndihmoj. Ndihmon të jep mundin e vetë, kontributin e vetë edhe të ndihmon edhe ai më thot, tjetë pjesë e asaj që familja siguron furnizimin edhe riskon. Po, ndërkohë ka punuan si bari, ka rujt dhënt. Ka rujt, po, rujt dhënt të familjes, po, ka rujt edhe dhënt e banorëve të Mekës, apo fiseve të Mekës. Që kjo, tham para prakisht se këto janë krejt para përgatitje për pejgamberin alayhi salatu wassalam, i cili do të bartë një mesazh shumë më rëndësi se sa kjo. Mirpo, krejt këto punë kanë qenë që kanë pas lidhje me atë që do të vjen më vonë. Pse? Se gjatë angazhimit të tij në atë shka, ka qenë bari që i ka rujtë dhënt, delet, edhe është interesant se natyra e deleve e dhënve është një natyrë shka, një tabiat shka dallohen nga gjitha kafshët. Subhanallah. Është një ndoshta ja vlen ta cekim këtë rast se është kafsh që Allahu e ka beku. Po, qysh e ka beku? Edhe tjerët kafsh nuk janë bekume, po gjithat përveç atyre shka Allahu si ka beku. Tash Allahu i nderoft. Edhe shikuesin gjithashtu. Nëse ndalime edhe pyesim, a dhen ka më shumë në botë apo qenë? Normal që dhen. Dhen. Po, tash, një dele zakont, lind vetëm një kinç. Po, dhe të gjatë duke prit. Tralla, janë ato që lindin, dy, apo edhe tre, edhe më rallë. Po, shumica, janë që lindin, një kënç. E qënt? Qënt rënë, ku shrinjit e kudra, rënë qënt vërgjë. Po. E tash pëse të këtë dhenë ma shumë, se sa qënë. Sepse është e breqeshme. Tash, dhe ta rrimate. Tash, prej dhenëve, sa therën. Plotë. Me shumit. Bile, alo, se lonë më botë dejle, këto meraklit e kinxit. Sa therën shumë. Në botë, po qenë në këtherën, së përnë Allah, veç në kina ta. Po, po. Allah në arrujtë, alhamdulillah që Zoti në ka udhëzun këtë din. Amin. Edhe, tash, po pse lindë pytja dhe janë rëndë më shumë se sa qenë. Allah, pse ju ka onë bereqet. Këtu është fshehtësia. Se, dhënt bin me flet herët edhe qohën herët. Alo ka këtu mësime. Po, bereqeti i kohës që Allahu ja ka dhën kësaj krijese, dhe më thonë, se bin herët në gjumë edhe qohën herët. Po, kjo vlenë edhe për njerëzit. Po, a e kunder të ato që i thamë deri tash, qëndë? Qëndë, po, ato lehin gjithë natën. Gjithë natën qutë, ditën flenë. Po, kjo është mësim për njerëzit, për neve. Se ai cili bjen herët, qohët herët, Allahu i jep bereqet.
E thash për nga meri alihi salatu vë selam, natyra e dhenve është asisoj, qka? Duhet kujdes. Duhet kujdeset edhe të ruhat mas të hinë, mas të hike, banë zullomës, di qka e sen, po. Edhe, po, edhe, kjo ka qenë që për nga meri alihi salatu vë selam, në rini, është marë, është kujdes për të rujt dhend. Ndërko, kur arrin moshën që arrin një moshë, më thot, ka dasht të largohet për e dhenve, atëherë ju ka dhonë trektis. Si baba i vetë. Pa, sigurisht, ka ndjek rrugën e familjes përgjithsi, po edhe prindit të ti Abdullahut. Atëherë angazhohet thash me migjen e ti Ebu Talibin, i cili fillimisht refuzoi që ta marrë Muhammedin alayhi salatu wasalam me vete, duke pas frikë nga ajo që do ta gjen diçka, do thotë se ka shkuar në Sham, atje Basra, në një vend kanë arritën, edhe nuk kanë arrit deri në Sham direkt atje. Mirë po, ka pas frikë se do t'i ndodhë diçka Muhammedit alayhi salatu wasalam si i ri, janë kthy nga një vend, apo thuat e ka kthy, apo tregohet se a i vete ka kthy, duke pas frikë që mos t'i ndodhë diçka, se atje dykush prej djetarve të asaj kohë kur e ka pa, që Allahu e ka përshkrujt në librat e mahershëm, në Injilin sidomos, po, prifti, e ka përshkrujt se do të vjen një pejgamber me emrin Ahmed, Isa alayhi salatu wasalam, atë ka thonë, e i ka tregu, do të thotë edhe për atë ka pas frikë dhe ka kthyen. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wasalam, si themi për qartë për shikuesit, ndodh për shembull prift udhës për Damask, një prift i krishter, po. Mirë po jo sigur krishter të sotit, po krishter të vaktit, asaj kohë, vërtet, po. E takon Ebu Talibin dhe nipin e tij, pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, 12 vjeçar. Po. Po. Dhe është shenjën mas shenjën është profecisë, edhe thotë ruaje këtë djalë se mund të më ndodhë ndonjëse. Po, se të ndodhë diçka, edhe nga ajo që e ka dëgjuar, thotë edhe vërtet ka pas frikë dhe ka qenë i kujdesshëm se është lindje jetim, është rritje jetim, edhe mos t'i ndonë diçka, ne e dim se si duhet të trajtohet jetimi. Edhe pse, në këtë kohë ndoshta... S'kan qenë musliman, ato. Po, nuk kanë qenë musliman, po në këtë kohë ndoshta jetimat nuk i gëzojnë drejtat. Ato drejta sa... Po, i në të zantë po, me drejtat LGBT-s. Sigurisht me... I gënalon jetimat e fëmijët me autizëm, anësh i gënalon. Sigurisht, po, Allahu na udhëzofte. Allahu na udhëzofte na drejtoft. Atëherë, e këthen për nga mirin alayhi salatu, Muhammedin alayhi salatu wasalam në Mekke, që të jetë me i sigurt. Edhe vazhdon jetë normale, po ai e ka vazhdu jetën prapë me trekti. Që, ndërko, nga ajo që ka thamë maherët që është marë me begati, me, dhe thotë, me dhenë. Edhe trektia kanë qenën para përgaditje prapë. Për një punë, thojza, të madhe shumë. Pse? Se njerëzit kanë natyrë të, Allahu na rujtë, dhe thotë, si dhenë, që shtojmë kanë herë, adi, atë shprejhjen, po. Mi menadzhu. Po, e parat edhe trektia, vizita e vendeve të ndryshme, me u balafaqu me popuj të ndryshëm, mi pa natyrat e njerëzve, qëfar tabiati kanë, qëfar kultura kanë, qëfar tradita kanë. Para prakisht, pejgamberi alayhi salatu wasalam, është njoftu me ato, jo vetë të qëndronë vetëm në Mekke, edhe mos din për popuj tjerë, pro Allahu Azza wa Jalla ja ka mundsu këto para prakisht, para se të vjen ti vjen shpallja që pejgamberi alayhi salatu wasalam ti sheh këto sende edhe ti përjeton, ti jeton nga afërt e të din masanej se mesazhi i ti nuk është vetëm për banorët e Mekës, po mesazhi i ti do të jetë, do thotë, për gjithë popullin deri në New Zealand. Sigurisht, po. Domthon puna e pejgamberit sa ka qenë bari, u ka kujdes për delet, po. Edhe tregtar. Ashtu. Me mingjën e vetë. Po pa. Pastaj si ndodhë që të punësohet e Hatixha? Në atë kohë,
Khadija, tash neve kur i përmendim këto, duhet të themi radiallahu ta'ala anha, Allahu qofti kënaqur dhe razi me to, po neve tash flasim para islamit. Po Khadija, në atë mes është njohë si një grua fuqishme. Që ka qenë fuqishme, ndërshme, me pozitë të lartë, e menqur, e mprehtë, që është marrë me tregti. Edhe, ka pas një person që është quajtur Mejsera, që është kujdes për tregtinë e saj. Atëherë... Puntore e saj. Po, puntor. A puntor moshkull. Po, moshkull. E qenë të Khadija. Atëherë, kur dëgjohet për Muhammedin alayhi salatu wasalam, por në ndërkohë profeti Muhammed ka bën vetëm një stash. Sigurisht edhe është për hap lajmi edhe tek Mekasit, tek krejt Mekasit është njoft si njëri besnik. El Amin, po njëri i fjalës, i besueshëm, njëri me pozitë, po megjithatë. Edhe atëherë Khadija radiallahu ta'ala anha që është marrë me tregti ka dasht ta merë afër vetës këtë njëri, këtë person, se edhim neve tregtia ka nevoj për njërës besnik, për njërës që punojnë drejt edhe nuk bojnë lajka apo nuk bojnë dalavera që shtojmë neve në atë gjuhën tonë, edhe konsultohet me Mejsera, me puntorin e saj. Thot, në regull e marrim edhe ta provojmë. Atëherë, thot, shiko, mas pari do ta provojmë me një tregti të vogël. Mos më dhon përgjegjësitë madhe dhe tregtitë madhe, se nuk dihet, po ta provojmë një herë, dy herë, tri herë. Edhe në rregull, ata është të arabt janë disa sende ku shkon atje është kulfshi realin. Çdo send ka 2 real, që tash ato ka 2 real i kanë bërë 3 real. Në këtë formë do thotë diçka thjesht. Edhe ka shku pejgamberi alayhi salatu wassalam. Pa tjetër, i shoqëru me Mejsera në Jemen. Fillimisht ka shku, tregtia e parë për pejgamberin alayhi salatu wassalam. Në Jemen, që nuk është ofër. Nuk është edhe larg. Për atë kohë, po, normal, ta merr mendja. Edhe shkojnë në Jemen, po, Mejsera, do thotë, shkojnë 3 herë me pejgamberin alayhi salatu wassalam. Edhe ka dal i suksesshëm në tregtinë e tij. Do thotë, ka prur profit. Normal që nga ajo edhe ju vazhdon në të si shpërblim apo si pag për nga merit alihi salatu wassalam në atë kohë. E atëherë, kur është Khadija radiallahu ta'ala anha se kjo është njëri i sukses shumë edhe duhet që ta mbanë afër vetës dhe të japë përgjegjësi më të mëdha, atëherë e qënë për një tregti të madhe për në Sham. Prapë, më thot, i shoqëru me Mejsaran. Po, shkojnë në Sham, tregti e madhe, që në atë kohë, më thot, më herët e potencum se kanë bo tregti me kafsh, me hajvanat, dhe më thonë, qofshin dhenë, qofshin deve, qofshin lop, apo edhe me gjona tjera që kanë pas nevoj, me kasit, apo banor të Mekës, që ti kenë, më thot, qoft ushqim, qoft veshmbathje, qof nga divanët e kështu më radhë. Në thotë tregti e madhe që e ka punu Khadija radiallahu ta'ala anha. E, kur këthehen, atër, interesohet Khadija edhe e pytë Mejsaran për pejgamberin alayhi salatu wassalam, për Muhammedin alayhi salatu wassalam. Se qëfar njëri? Në thonë, tri herë në tre udhëtimi i bën me ta në Jemen plus një në Sham, katër udhëtime. Atëherë, njeriu vërejt kur është në udhëtim. Sigurisht. Edhe ai e tregon realitetin që e ka pa. Gjatë tregtisë. Thot kam pa tek ky njeri që thot është shumë besnik. Thot, çish thojmë na nuk e don të hujën. Po, asë nuk e lëndë vetën. Thot, asë nuk e donë një dirham të merë haram, do thot që nuk i takon që nuk është e ati, po asë nuk i a ledikujt një dirham që është e tina. Okej, thot, tjetër shka pove? Thot, po është një sent. Thot,
të ky njeri edhe ky ishte si kur ti. Khadija me njerë ndronë shikimin, dhe të shapaska që kanë asikurone. Dhe më thonë, si kur me atë shikim që e kanë ndryshuan, kërkon nga mejsere ti të regon edhe ma shumë për këtë njeri. Pse, ku thave ti maherat se njeri u shifet në udhëtim, sigurisht edhe realitet është. Thot, nuk betohet në idhuj. Nuk betohet në idhuj. Gjithë që u ku normalin atë kohë. Në atë kohë. A, të regohet se Khadija, radiallahu ta'ala anha, ka qenë ashtu. Ka qenë që kur nuk është betu në idhuj. Dhe më thonë, atëherë e ka fitu besimin edhe ma shumë. Ka linde jo dashnia. Po, me njëherë ka filluan ajo. Ka fillu. Këto janë krejtë sebepe që Allahu Azza wa Jall i ka qu para prakisht që dhe thot edhe në këtë rast dhe thot që pejgamberi alayhi salatu wa salam dikur të bashkohet me Khadijën radiallahu ta'ala anha, inshallah vjen ma vonë. Pa, ma staj, dhe të klasin. Hoc, çfarë pamje ka pas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka qenë i ri? Pamje, kur flas për pamjen, flas për pamjen truprore dhe fizike. Flok, këto, më i dashur i njerëzimit. Ne dojmë na informata. Pa dyshim se kanë përshkruajt në këtë rast pejgamberin alayhi salatu wasallam se si është dok, çfarë pamje ka pas, çfarë ngjyra ka pas, çfarë dhom ka pas, çfarë sy ka pas, çfarë flok ka pas, çfarë trupi ka pas. Në thotë sa ka qeni madhë, sa... Këto djetarët islam i cekin në për librat e historisë, ku pejgamberi alayhi salatu wasalam përshkruhet se ka qenë njeri mesatar, nuk ka qenë shumë i lartë, po edhe jo i vogël. Atëherë thumat se, kur është ofru me njerëzit, kur ju është ofru dikush afërt, a i ka qenë majnallë se... Kështu e përshkruin pejgamberin alayhi salatu wasalam. Ka qenë njeri me ngjyrë të bardhë që pak ka e kuqja, pak ka anu ka e kuqja me këtë ngjyrë, ka qenë me trup të drejtë, ka qenë gjithashtu në dijet për fuqini fort, mos të flasim, më thotë nuk ka qenë njeri që përshkruhet të ka qenë i trash apo diçka tjetër, ja, më thotë krejta që i ka gëzu pejgamberi alayhi salatu wasalam janë cilësi shka vërtet ka pas flokë të zeza nga njëherë, më thot të regojnë se i ka da në mes kur i ka kre e kështu më radhë që thuhet që i ka pas edhe flokë gjata e ka mbajt edhe të gjata, më thot kur ju kanë rrit, më thot i ka dajt në mes, më thot për me disi e kështu më radhë, ka qenë vërtet njëri i kompletum në gjitha aspektet. Alhamdulillah. Alayhi salatu wassalam. Sallallahu alaihi wasallam. A ka udhëtuar pejgamberi sa se falem deri tash. Po, falem për atë udhëtimet e pejgamberit alayhi salatu wassalam që ka udhëtuar fillimisht për në para asaj si fëmijë që ka udhëtuar me nanën e tij në për në Medinë, ka udhëtuar për në Yemen, ka udhëtuar për në Sham e kështu me radhë. Sa vjeçor ka qenë kur është martuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Pejgamberi alaihi salatu wassalam martesën kur e ka bë, që e përmendëm Khadija radiallahu ta'ala anha, e cila e shtoi kujdesin e saj ndaj dhe interesin e saj ndaj pejgamberit alaihi salatu wassalam, ku po e potencoj tash se në njërën prej tregtive që Khadija radiallahu ta'ala anha e ka ba e që ka qenë pjesmarës edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam, e thuat kjo që ka qenë në Sham, se Khadija para prakisht ka pa një ëndër, se dielli apo hana hynë në shtëpinë e saj, edhe ka shku një prift të pyt, që i ka komentu ëndrat. Edhe në të kosu konë islami. Ja, absolut. Edhe ka shku e pytë, thot, kjo nëse është realitet dhe e vërtet që po thu ti që ke pa kështu andër, thot, në shtëpin tënde ka me hy një profet
i kohës që do të vjen. Ja komendon ëndrrën. Po, kështu, prifti. Edhe gjithherë sinimi dhe qëllimi edhe aty e ka ndje Khadija radiallahu ta'ala anha se ai do të jetë Muhamedi alayhi salatu wassalam. E ka pas një para prakisht po një ndjenjë se do të jetë ai profet, madh. Po ai profet do të jetë Muhamedi, kush pas ti? Me këta tiparet edhe virtytet që ai ka gëzu, edhe kështu ka ndodhur që pejgamberi alayhi salatu wassalam kur arrin moshën 25 vjeçare, atëherë martohet me Khadijën radiallahu ta'ala anha, që ka qenë normal, ma e moshuar nga ai për 15 vite, që ka qenë 40 vjeçare, mirë po, edhe kjo është një mësim, edhe për neve si umet, si musliman, që pejgamberi alayhi salatu wassalam, Allahu ka dasht dhe ka caktu që ai në shtëpin e ti të jetë Khadijja një përkrahje. Sa veçore ka qenë Khadija? 40. 40, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është edhe një përgjigje për urrejtësit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se gjithmonë, ato janë gjithmonë të farsosur, që shka thonë Allahu. Po, ka dhe një ati këtu që i lej ham, edhe thot që e pshara ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Jo, 25 veçore. Po, tash pejgamberi pozitën që e ka gëzu në mesin e kret aty në fiseve, në to që ka qenë i fisit më të madh, më me vlerë, më me pozitë të lartë, edhe më dalluar, ka mujtë me morë 2-3 edhe vojtë 3 vajzën më të mirë, në thot të asaj kohë, mirë po kjo është një mësim, këtë thava ti edhe për ata për neve më spari, po edhe për ata si një përgjigje se nuk ka qenë asisoj për nga mirë alihi salatu wasalam. Mirë po, ndërko, edhe martesa e pejgamberit alayhi salatu wassalam me Khadijën ka qenë një përkrahje, një krah i djathtë të themi për atë, në thotë që në të ardhmen të ndihmon për shumë sende kur ati do të vijë të ardhshme. Shpallja, pa dyshim. Por, zikur folu për tregtijën, bashkë më intereson me çfarë tregti është marrë, diçka më konkrete, çka ka shit, çka ka blej. Se ne kena dëgju për Zallar dhe çka kena lexuar histori, është marrë me tregti. Jo, dojna me dit çka ka shit, çka ka blej. Pak a shumë e përmendam dhe e cekëm se në atë kohë tregtia që janë zhvilluan ka qenë tregtia me kafsh, qofshin ato dhan deve, dele, asi më falni lop, apo diçka tjetër, kanë marrën prej Shamit, atë që nuk ka qenë në Jemen, prej Jemenit e kanë marrë ajo që nuk ka qenë në Sham, dhe më thonë, në gjitha vendet, po vesh mbathje, divanet, ushqimin dhe parfumet, gjithashtu, parfumet kanë marrën prej gjitha ndej, që më thotë i kanë përdorë në Mekke. Po, më intereson një pyetje. Ne e dim kanë shoqërinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam pasi pejgamberi dhe gjatë veprimtarisë së tij. Por kur ka qenë i ri, me kë është shoqëruar profeti Muhammed? Pejgamberi alayhi salatu wassalam, rinia e tij është msim për rinin e gjitha kohërave. Vërtet. E parat të rit duhet të marrim msim nga historia dhe biografia e rinisë së pejgamberit alayhi salatu wassalam, e më shumë nga ajo që i ka ardhur mas anej si shpallje. Po, prapë po e them se po përsëritemi nga një herë se po e kërkon nevojat përsëritemi se pejgamberi alayhi salatu wassalam me kret historikun e ti dhe atë që ka vepru edhe ka përjetu, ka qenë para përgaditje. E tash, pejgamberi alayhi salatu wassalam si i ri, i njohur në Mekke, njëri besnik, njëri i besës, njëri i fjalës, ku Mekkasit, kur kanë shku në përvullëtime, emanetet që i kanë pas, senat me vlerë, shembull kanë pas para, apo altana, apo kanë pas diçka tjetër me vlerë që ka qenë, i kanë shku të Muhammedi alayhi salatu wassalam. Si një farë, e stek frolla së du me thonë bankë, po diçka e sigurt. Sigurim, nuk kanë pas tjetër sigurim, e kanë ditë se a njeri,
nuk besnik, besnik nuk i trajtojnë dhe nuk dështojnë po. Çdo herë pejgamberi alayhi salatu wassalam sallallahu alaihi wasallam është interesu për punë të mëdha. Për punë të mëdha. Ka qenë pse? Se kjo ka qenë para përgatitje për të, për punë edhe më të mëdha që do të vinë mas anë. Edhe nuk ka qenë që ka nejt vetëm me tri, jo. Jo, nuk e ka arxhu kohën me të moshës e vetë. Ka nejt gjithëherë me njerëzit që kanë qenë të moshë rritur edhe që kanë pas pozitë. Fillimisht thash që më thotë ka pasën të familjes vetë, po edhe me ata tjerë të fiseve tjera që kanë pas pozita, pejgamberi alayhi salatu wassalam, me ata ka nejt. Me pleç. Që është një mësim për rinin e sotit, po për tritë gjitha kohërave se më thotë duhet përzihen me mosha çka janë më të pjekur se marrin mësime dhe udhëzime nga jeta e tyre. Ata mos pasin shkollë, sigurisht kanë praks apo praktik nga jeta që jeta të mëson. Gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wasalam jeta e ka mësuar që ai më thotë në disa raste që ka marr pjesë me moshës më të rritur se ai dhe ka marr shumë mësime dhe udhëzime e që masanej ato i ka praktikuar në jetën e tij. Edhe vërtet kanë qenë mësim dhe udhëzim për ta, mirë po edhe kanë dhënë rezultat të punës masanej kur pejgamberi alayhi salatu wasalam ka vepruar sipas atyre udhëzimeve. Kështu më radh. Edhe një pyetje ose më intereson, pse nuk ka ditë shkrim lexim pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Këto ka shumë urtësi në këtë sëndë. Po, Allahu prapë këtu ka dorë caktimi i Zotit që Allahu e ka përgatit për një mesazh shumë atë madhë se sa ajo që ka qenë më herët. Është realitet se pejgamberi alayhi salatu wassalam nuk ka ditë shkrimë dhe lexim. Po urtësia, ku qëndron urtësia? Urtësia qëndron aty se Allahu kur ka përgatit këtë njeri për t'ia shpall librin e fundit, librin më të dashur të Zotit dhe më të sigurtin, më të mirin, më të dalluarin, edhe pse i fundit po i dalluar nga gjitha librat dhe i garantuar nga ana e Zotit, atëherë zgjodhi që atë t'ia shpall Muhammedit alayhi salatu wassalam, i cili nuk din as shkrim as lexim. Pse? Mu për atë se me kasit e kanë ditë, e kanë njoftë pejgamberin alayhi salatu wassalam që nuk ka ditë as shkrim as lexim. E kanë ditë. Edhe megjithatë në Kur'an tekën që ka thonë se ai njeri do thotë nga inati që kanë pasën, nga mlefi që e kanë pasën ndaj Islamit edhe ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam kanë thonë se ai e ka shkruajt, e ka shkruajt vet edhe e ka kërku nga tjert që të shkruajnë, që të shkruajnë, do thot atë që ai e flet, që janë krejt kota këto, e mu për atë Allahu Azza wa Jall e ka zgjedh pejgamberin alayhi salatu wassalam i cili nuk din as shkrim as lexim, por Allahu t'ia shpall shpalljen atij të jetë si garancë edhe si argument për njerëzimin se kjo është shpallje e Zotit, se këto fjalë, kjo që është shpallur, nuk mund të banë një njeri që nuk din me shkru edhe me lezu. Së mund të banë asë një njeri që din me shkru e me lezu. Edhe ma pak mund të arrin të banë të shpik një gjënë të tilë, aji që nuk din me shkru edhe me lezu. Por kjo është shpallje e Zotit, është mrekulli e Allahu, që Allahu ja ka shpall Muhammedit alayhi salatu wassalam. Edhe këtë, në thotë këto janë gjënat qarta që neve, në thotë, i besojmë ashtu që ishë Allahu ka deklaru në Kur'anin fa lartë edhe ka dëshmu për ata qoftë pejgamberi alayhi salatu wassalam apo edhe sahabët radiallahu ta'ala anhum. He be çu knaçu mos. Allah razi koft Allah jo knaçt. Vallai be subhanallah. Bash, edhe në këtë emision diçka e kum nini knaçi. Edhe nuk bëjmë emisione me islamofoba. Allahu qoft razi, Allahu. Edhe pse os gjithmonë. Se një, jo që tut në pëtyre,
Absolutisht jo, po një po hub mi ko, humbje koha mu marrë me një ranta, dy, ma mirë mësojmë diçka që sot shumë sejnë e ku mësu. Allah i razikofti, inshallah, gjithmonë. Këtë pengamenit se në dhe sem, për deri se ka qenë ri, edhe shikus mësojnë në isena, e mu marrë matë me këtë matë islamofat janë shumë parënsishëm, shumë që e ku më vendosë, Ska mu marrë me juve. Allah i adash breqet. O zë, Allah i shpërblisht. Allah i razikoft. Allah i shpërblisht për pjesmarje e shif mi apet i shala. Inshallah, pa tjetër. Ishte knasi, kësi loj emisionet marim pjes. Vërtet, neve knasjemi kush flasim për islamin, e knasia ma e madhe është kër flasim për atë që ka qenë bartës i këti mesajji pa tjetër. Muhammedi alayhi salatu wa salam. Sallallahu alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid.